Udhëtimin e det drejt Italisë mbetet një zgjidhje e mirë për qytetarët shqiptarë që jetojnë dhe punojnë në shteti fqinë. Këtë e tregon fakti se në ditët e para të vitit 2020, qytetarët kanë zgjedhur portin e Durrësit për të udhëtuar drejt vendit fqinë. Falë çmimeve dhe mundësisë për të udhëtuar me automjete, porti i Durrësit dhe më i madhi në vend ka qenë zgjedhja e parë për plot 18.000 udhëtarë. Mbi 18.000 udhëtarë me 3.500 autovetura kanë shfrytëzuar tragedet e linjave Durrës-Bari, Durrës-Ancona-Durrës gjatë periudhës nga data 1 deri në 6 janar të këtij viti. Nga të dhënat operative të autoritetit portuar Durrës, mësohet se shumica e udhëtarëve 18.428 janë nisur me traget drejt porteve të Barit dhe Anconës, ndërsa pjesa tjetër kanë shfrytëzuar lundrimet me tragete drejt Durrësit. Pas vështirësive të krijuara për shkak të detit të trazuar dhe erës port, ditë parë në brigjet e Italisë Jugore, lundrimet më pas u normalizuan. Nga Durrësi janë nisur 4 dragete me udhëtar drejt portit të Barit në Itali, ndërsa një tjetër ishte nisur më herët drejt Anconës. Çdo mbrëmje nga Durrësi drejt Barit, tragetet nisen sipas grafikut të përcaktuar më parë.